Kryetari i Partisë Socialiste të Serbisë, Ivica Daçiç, në një paraqitje televizive për TV Pink, komentoi blerjen e sistemit raketor Javelin nga ana e Kosovës. Në reagimin e tij, Daçiç tha se në rast të shpërthimit të luftës Kosovës s'do t'i kryenin punë as 1 milion Javelin. Ne kemi një problem më thellë, këtu bëhet fjalë për interesa strategjike afatgjatë për të ndihmuar pavarësinë e Kosovës, të cilën ne e kundërshtojmë. Gjithçka që ka ndodhur që nga vitin 99 duhet merret parasysh. Ushtria çlirimtare e Kosovës u armatos nga Gjermania, SBA dhe vendet islamike. Tani po ndodhi një taj gjë, u shpreh kryediplomati serb. Departamenti Amerikan i Shtetit konfirmoi ditë më parë se Kosova kërkoi që të blej sistemin raketor Javelin në vlerë prej 75 milion dollar amerikan, ndërsa sipas Agjencisë së Bashkëpunimit për Sigurinë dhe Mbrojtjen, në pako përfshihen gjithsej 246 raketa antitank Javelin dhe 24 njësi për lëshimin e raketave. Dash njoftoi se administrata e presidentit amerikan Joe Biden paraqiti të njëjtën para Kongresit propozimin e programit për shitje të huaja ushtarake për rastin e shitjes së raketave dhe pajisjeve të tjera për Kosovën, një mas që synon rritjen e aftësive mbrojtëse të kombit vogël ballkanik në përputhje objektivat e sigurisë kombëtare të SBA-s. Në dispozicion të forcës së sigurisë së Kosovës, përveç sistemit fuqishëm turk OMTAS për shkatrimin e tankeve dhe mjeteve të blinduara, pritet të jetë edhe sistemi antitank amerikan Javelin, I cili shkaktoi sensacion në fush betejën e Ukrainës kohët e fundit, një simbol I rezistencës së forcave ukrainase ndaj agresionit të Rusisë.